Sot nuk të pyet më askush si ke qenë, por vetëm si je. Kjo është shpreha që e dëgjoj më së shumti në kohët tona. Megjithatë, për çdo njeri në këtë botë ka një të kaluar, por ka dhe një të ardhme. E nëse dikush sot ka prekur majat e suksesit, nuk do të thotë që gjithë jeta e tij ka qenë kështu e nuk ka kaluar vështirësi dhe shkënjime. Për shembull, zëvendës kryeministre Belinda Balluku ka njohur rritje në karrierën e saj politike. Madje, sipas shkrimeve të fundit në media, thuhet se ajo ka më shumë se 300 shtëpi, 2 jate dhe një shtëpi tjetër në Londër, një pasuri kjo që do ta kishin zili dhe milionerët më të mëdhenj në të gjithë botën, duke marrë parasysh moshën e re dhe periudhën e shkurtër kohore që Balluku i ka vënë këto pasuri. Por vlen të theksohet se jeta e Belindës nuk ka qenë gjithmonë me aq shkëlqim. Në fillim, ajo ka bërë punë të zakonshme. Fillimisht, pas viteve 90, ajo ka shkuar në Greqi, ku ka punuar te disa familje greke në mirëmbajtjen e shtëpisë. Por, kur ka ardhur në Shqipëri, nuk i ka ndritur fati menjëherë. Detajet të tjera nga jeta e Belindës i ka dhënë edhe gazetari Artan Hoxha, që dikur ka punuar bashkë me Belindën. Ai ka thënë se kur ka qenë gazetar te News 24, Belinda në ato vite ka punuar atje si magaziniere. Ai tha: "E shikoni sot këtë Belindën që është e paprekshme. Sot nuk i flitet me gojë, por dikur ajo ka punuar si magaziniere te News 24. E njoh shumë mirë sepse unë kam qenë gazetar në atë kohë dhe ajo magaziniere, ndërsa sot ajo ka milionat dhe nuk i flitet më me gojë." Po ju, çfarë mendoni për deklaratën e gazetarit? A është puna turp apo Belindën e penalizon më shumë fakti se akuzohet për korrupsion? Për më shumë, mund të na lini mendimin tuaj në komentet poshtë videos.